Janë bërë feks një javë prej kur Radio Televizioni Kosovës ka finalizua një projekt shumë të rëndësishëm në vendin tonë, bëhet fjallë për festivalin e këngës, dhe tashme kemi fituesin e edicionit partë këti festivali. Këna cita kemi në emisionin zo për të na folë për këtë javën e festës, Arbër Salihun me Oj Kosovë, ka nga fituese. Arbër, shumë këna me të pas në emisionin zo, urime, këshënu histori. Do të mbash me në gjithmonë, sepse je i pare këngëtar, që, i pare artist që ka fitu festivalin e parë këngës në Radio Televizionin e Kosovës. Qysh po njihesh? Shumë faleminderit. Qysh kanë qenë këto ditë? Faleminderit për ftesë, faleminderit për prezantim. Këto ditë kanë qenë shumë të trenta, me plot mesazhe, me plot ftesa për paraqitje mediatike, me plot urime. Me plot dashni, Kosova u bo me festival të këngës, festival që organizot i shtetit tonë, PRTK-s, kështu që mas pari veç fakti që u bo festivali për mu ka qenë një gëzimi madh, fakti që edhe kesh fitus e ka bo veç një përvojt paharushme, kështu që është diçka që të njëtën ka me ma definu karierën tamë dhe jam shumë i luntën që jam pjesë e krejt. Ti manifestimi pjesë kyqe një performance, fituesi edicionit parë që isha përmende, është gjithmonë kam mbetë si pjesë e historisë, edhe diqysh ka njerë sotë mu besu që unë e te kom që atë rëllë në kejtë që të sen, është fantastike. Arbër, kur ju ndalë emnat, si ju në majtë shumë sekret, realisht, edhe nasi kemi ditë deri, më spëtoni natë para se, kur ju në bo publike, edhe kur i kum pa emrat që ju në publiku, kur i kum pa Arbër Saliu, thash Arbërat gjithë titojnë, që që këmë pas një farë ideje që ki me konë edhe ka nga opëllqy me të prezentu, ki qenë nga emna të lakun. A ki besu që ki me fitu këtë festival edhe urime? A një dere shumë. A kom besu, ka qenë pak, a din gjithë e menon që ki me fitu, kërkosh nuk hen hajtë se nuk fitoj. A hine për pjesmarje, për prestigj, apo hine me idejnë që po për bëjnë një kongë që kom e konë godice? Godit se po, po për me fitu nuk e kom pas ashtë me rëndësi. Që a kom pas me rëndësi është me mdojlë konga mirë, okay. Me mdojlë performansa unike, me pas platformën që unë me mujtë me përshu stilin edhe mesajin tam, që kjo o konsen e rëndësishëm. Të isha edhe nëse nuk fitoj, kom e lion një gjurë më të, kom e qëndru vepra si diçka e veçantë, edhe nëse nuk fitoj, sigur kom e lion efektin e vetë. E fitoria, definitivisht sidomos që tash masi që u kry, po vërehet që pe merë një vëmendje shumë atë madhe si fitus, kështu që pe ka rolin e vetë dhe fitoria, po për mu në disha që edhe nëse nuk fitoj, që e vepër e emja ka me pas një efekt në festival edhe në publik. Oj Kosovë, kam e mbetë konga historike, një si emri Arbër Saliut për festivalin e kongës. Është ideu një farforme që për një me qenë fitusja, me qenë se festivali pari i kongës në Kosovë, Oj Kosovë, ke ditë për më duket me i prek në tela antarët e juris. Nëse të dënë me fitu një festival, bënë një referen me motive patriotike dhe e fiton. Edhe ajgare. Edhe parodia në mrena. Po që kjo është? Qështë njësi rukëtimi, ideja, realizimi, gjithë shka për me u finalizu një projekt si që është Oj Kosovë, para se me apliku për me qenë pjesëmarrëse? Mas pari, Floren Boshnjaku, drejtori artistik i festivalit, na ka kontaktu shumë artista që ai ka pas qëtë me marrë pjesë në festival. Okej. Okay. Po më duket unë jam pi but dollvet vetëm që i kom thonë po, adin se shumë, do më thonë, o vërej që në këtë edicion emna nashta që jënë më të shqumë, ka një zitu me marrë pjesë, po për mu ka qenë me rëndësi me kontribu në themelimin e këti festivali, edhe nuk kom pas kongë të përshtatshme për me marrë pjesë festival. Jo më dashtë me shkrujt një kongë pikërisht për këtë festival, përsa to edhe shumë vargje që janë mrena kongës, adin një anis, mirë më rëma dashtë në spektator, adin e paramenojsh atë ja u bu, që shenja e një mirë në festival njerëzve. Ish afati shumë i shkurt për me apliku, edhe unë vetë se i kisha caktu datat për me shku në pushime, se s'pa ta shku halak, unë mu i gusht,
Edhe realisht konga në kom punu kur kom shku në pushime verore në Lukov, jo më shel më rana në atë dhomën e detit, nuk kom dojnë deti hisë një 5-6 të parat pushimit, veç e kom punu kongën. Edhe më ndej, po, konga pe ka qëtë satirën, qëtë parodin, që pi funksionon shumë mirë, se pe ka një kontrast edhe stilistikisht, po është hip-hop në për strofa ku une, po jam ma cinik edhe ma satirik, ma ne në refren, po vjen boom, po të shpull, shpull, në refren, full, shqiptarski, që po del t'i vetës në konga, e? Qa ashtu, bash, edhe po bot një kontrast shumë brutal që pe bën, s'po di, pe bën një vepër unike. Zona skeptik në momentin që ka nis, edhe është hedh ideja për më realizu festivali kongës, kanë qenë numër të madhë. Jo vish për këngëtarve, po për ke kritikve. Por që, kur e shet tash u finalizu gjithçka, ka qenë festivali kryefjallë, jo vetëm në Kosovë, për në gjitha trebat shqipollëse. Që është bëmë një këtë fakt? Edhe e konë skeptik, që ka me konë që kërë rezultat, të regon drejta. Normal që e më konë skeptik, se në Kosovë nuk kena përvoj me realizu spektakla të që si një vili. A u binde për të kontër të? Definitivisht, po muj me thonë që pjesmarja e Adi Krastës edhe pjesmarja e Plërën Boshnjakut, prej fillimit ma kanë dhonë një siguri që s'ka qare pa dalë mirë, shkësën, se Adi Krasta është një prej themeluzve të spektaklit shqiptar. Është emën i madhë, është figurë madhështore e këti muhabeti. Plërën Boshnjaku, veç se e ka dëshmu vetën, sidom ai moti është në këtë industri, moti e bën këtë punë, po në muj me thonë 4-5 jetë të fundit. Krejt projekte që ai ka pas, kanë shku veç naltë e manaltë. Veç këshërja Florenti që ka punu, analizoja vitet e fundit, asë një projekt nuk o konë që mund është me thonë i dështumë ose me të meta. Krejt punë ti ka pas top. Kështu që kërë kom ditë Adi plus Florenti, mu ka dukë super ekip të fillimit, edhe kom po një yes. Edhe kur është finalizu me super ekipën e Radio Televizionit Kosovës, se ti ke po asë mundësi me shiju skenën aty, njës që e kam po live për mes televizorit, ka qenë një punë fantastike që është bo prej produksionit, kështu që natyrësht do të edhe një bravo e madhe për krejtë ata që kanë kontribuar që kërë festival. Edhe stafi RTK-s kanë qenë fantastik, keni qenë fantastik. Do më thunë, për një me edhe prej RTK-s ka qenë një hapi madhë që me mujtë me buë një diçka tilë edhe më falenderimin zyrtarë kërë kom qitë një falenderim të madhë dhe kom buë për ketërë të kënë që kanë mëri me buë një hapë të madhë në produksion. Kështu që... Skenat tila të bojnë me undi të aman artist? Po, edhe na. Nuk jena qashtë të mësumë kështu se kena shpesh këtë rast me dojnë skena qashtë në Kosovë të paktën. Që shke emocioni në atës parë kur u prezentu? Sepse normalisht ju e keni po ama herët se sa publiku skenën, keni bo provat generale, kështu që jeni mishru pak a shumë me skenën, po momenti kur dole me u prezentu para publikut, para njerëzve që pëtë shohen, ndryshoj emocioni, që shështë eksperienca? Me thonë drejtën që unë e tash pi krejt njerëzve që kena konkuru, prap se prap jom një prej njerëzve me ma shumë përvoj prej krejt asoj liste, moj muzikë ka tash 10 vjetë po buon. Kur kom dalë natën e po në skenë, shumë kom pas emocione, edhe s'kom qeni vetëmi, edhe muj me thonë, tash, masi veç për më vjen rasti, që ka ndalë të 3 performancat jo në YouTube, në Facebook e gjithka, vërehet që në performanca natës parë është gogja nivel maj ullë, me nëzimush në fërym, për shkak se për një me ka qenë shumë emocionale. Kështu që nëse veç e këshirë një kongët, mos e këshirë një natës parë, ose dytës, ose të finale, se rjenë shumë atë mira. Po, emocionim ka kaplu te për shumë. Mas pari, adin që i publiki mështë aty me emrat të shquar, sena, vene. Nuk e di, është e pa përshkrushme. E ka rritë për gjithësinë. Sigurt. Po, nata dytë edhe finalja ma ne veç ke tu konsolidu performanca edhe veç jam morëm dorën. Jo veç performanca, jam krejt performerat, u vërej që i zdo natë e ma mirë kena performu. Ajo që e kalion për shtypje të performanca jo të ka qenë dhe koreografia. Po. I ke pas, ke di, dy balerinës e jonë? Tre, po. Tre jonë, e të regon apa? Kom pas shumë në fak me qëtësën, se shumë kom hek me i gjithë. Shumë kom kalu në për te për shumë ftesa e refuzime e negociata që me mujtë me pas një trup. Për fillimet e kom ditë që nuk gudzoj me dalë vetë në skenë se konga e lypë.
dhe më thonë NASA për dojnë Kosovën, dëjsha me qenë shumës. Mos me dalë vëqë unë e më thonë NASA për dojnë Kosovën, po dëjsha një ushtëri me qenë me mu, bëllë halja ma shumë këmë dashtë njerëz me poskin. Shumë këmë hekë me i gjithë, deri sa e këmë pas në pakën e botës, shoku jam i mirë, Qazim Gashi që i punoj videoklipet me të është, kamerman, fotograf, po edhe valtar, i ka pas do shok të huj, të e bo një workshop në Fush Kosovë, me projektin e ti Name Comes Last, edhe një valtari Argentinës, Viktor Gabriel, edhe një valtari Gjermanis, David Vojt, që janë shok ti, që lunë këtu, edhe he, apo vini bre, me këti në mund festival kongës, po më rëllës duhet, edhe ata janë shumë të mirë. Jënë kështu e kam pak stilin breakdance, ma urban, valtar urban, edhe i kam shku perfekt performansës, edhe veç në fundull perfekt. E bukra. Qyshke java, qëfar komente more, the para se me fillu emisioni, nuk e pas halo mundësi me festu kështu taman fitorën, po cilë ke nështë ta komenti që të boni me undi mas mire, që kem aj, do me thënë si i kret këso aj fitoreje? Nështë ta po janë dë loje të komenteve, njoni po është kërë pisho njerës të eri, që i kanë ka 6-7-8 vjetë, të thonë faleminderit që jetu e përfaqësu një kulturë ma rinore dhe ma që po mujna mu kapë për të. Dhe më thonë njëmë shumë i ljumëtën që po e adho, adin, po e qeli një derë në ashtë që shto, ashtë pali dhe me thonë për veti, po një derë për njerës e ri që ngojnë muzikë kualitative në ashtë në për Amerika e Anglia edhe po mujnë me gjithë vetën, tash edhe në festivalin e këngës në përmjetë si një artisti si unë. Që kjo përmështin më një shumë krenar, dë komuniteti muzikantave, dhe më thonë kur kesh që dje, para disa ditve në media në Shqipëni, me muke, dhe më thonë i madhi Zhani Ciko, që është një prej emrave dhe ka udhëheqë operën e Shqipëris me dekada, edhe a i keme mund panel edhe unal 2 minuta të ma livdu performancën edhe këngën. Edhe kur isho njerës e komunitetit muzikës të e vlerësu në nivel profesional performancën edhe kongën tam është e pa përshkrushme si ndjenjë. Arber, është përfolë shumë, jënë të ljovu shumë në Eurovizionin Kosovës edhe institucionet përkatëse që të pak të në konga me qenë si guest në Eurosong. O, veç ljovë bërë një vre, aman! Do shta jo si pjesë marse, për shpresojmë që kanë nëthy këto barjera që i ka Kosova edhe i ka për 2 dekada më shumë. Që aki me dhuru, në qoftë se hipotetikisht përflasim, Kanga jepët mundësia si guest për herë të parë më prezentu në Eurosong. Që aki me bodi shka ndryshe? Besëm që halo nuk e kom idin që aki shumë mujtë me bo. Definitivisht ishtë dashtë me menu, nuk po thonë që ishtë dashtë me ndru, ishtë dashtë me menu qka duhet me bo. E që shku verzion Shqip? Nuk e di, halo nuk e di, ishtë dashtë me menu. Nëse kisha gjithë një mënyrë me qitë në anglisht, pa ju prish autenticiteti, adhe në mënyra që prehune, se mënyra që shprejna unë që atë kongë është gogja autentike dhe unike, nëse kisha mujtë me përkëthuj që atë në anglisht, pa i hupë që ajo, ishku në top. Me adaptu mirë. Me adaptu mirë, po që një sen definitivisht aty që a kishë ndodhë është që ata kishin pas bujzet pevër të malë që unë me pas një. Adin, sin skenografi, sin koreografi, me që next level, kështu që qatë senja, o kisha mjellë, abedin. A e kina i dhe që ishe vesh kaltër të vellë? Ta shpebojmë, po shkojmë amë, njërë kënë lëgjitë. Mujna me imaginu, ta shpebojmë, se për një me, kur vjen momenti, nëse vesh ishe alla vjen, tek qatër ishë dosh me menu ma thellë, po nuk pe di, këqëra, adin që ishë nuk... Nuk jëmë... A kishë me t'inglu shumë folklorike? Êshtë e mëndshme që si shdoshtë me të përru shumë. Jo që në ajsem, po veç për nivel artistik tash me shku më bu shumë. Adin nuk ka forja tash po shkojnë ana dhe me njëherë mu kalzu nacionalista. Okej. Nuk e di. Me thonë drejten ka ku, nëse veç ka ku për së cënë. Êshtë mendim shumë serios që duhet me dhonë për atë prezentim, është ketje tërse. Arber, qëka e bunit veçant këtë fitore për ty? Ishte fakti që ishe i pari në festival, u përmëpush ndoshta egoja jote si artist, kishte do me thënjë që ndoshta mund prezentohesh edhe si mësafer që e përmendi o Arbri në Eurosong të këti vite, cila ke do me thonja për ty? Apo nështa
vetë fakti që këngën që te ke bo, edhe që ju artistat i trajtoni si krijime tyja, e ka marrë hakun që është dashtë. Jënë shumë sene. Kryesoria është krijimi i festivalit, që kjo ma ka gëzu zemrën. Mas dyti është niveli i nalt që ndodhin festival, që kjo halja ma shumë ma ka gëzu zemrën. E treta, normal nivel personal, unë e fitova, wuhu, e kom gëzu mamin tem, apo dhe e kom gëzu familjen tem, ku ka ma mirë. E katërta, kena fitu me një frym që nuk fiton zakonisht në festivalet. Në festival Shqipëris, kur nuk ka fitu? Një kongë e natyrës stil. Një kongë me motive hip-hop, kur s'ka fitu? Kosova e dëshmëj që e ka kulturën e vetë progresive, bravo, në tjetër nivel që në Shqipëri alo kur s'ka fitu një sasi kongë. Kështu që jom krenar që me kongën tem, Kosova e ka dëshmu vetën si një vend që i jep rast frymave progresive, frymave moderne muzikore. Pikrisht ishim të diskutu dhe me kolegë gjatë në ditëve, kanga Albana Gjatës ka pas ritme pak ma hëm, pak ma R&B dhe në finale dele dyta. Dhe me të mëmë kom besu që këso loj kangë, se e jotja duhet me përfatsu se është një natyre kangëve që preferohet në Evropë. Dhe me thonë, përdu me të pytë, kur i ki pa kangë që ju mbu publike në prova, kujtja ki pas frikën? Ose cila kangë e kolegëve të të ka përgjyxje, ki thonë, ha, qëto, mos pritash, mos më jep përgjyxje diplomatike, ku ma direkt. Cilë tri kangë që ki menu që kanë me konë konkurencë, direkt për ty. Po shkojmë në tri kangë, dhe pak ma të letë, po të bëjtë. Kështë radin qysh, ke shumë aspektet ndryshme. Mu personalisht, më ka pëlqy kanga që fitoj venjen e dy. Okej. Agnus Dei, më ka pëlqy nivel artistik. Okej. Po në anën tjetër, diqysh adin, e kesha një ndjenë që nuk e di au tash a mundët me fitu festivalin që e kongë. Po kështu personalisht më ka pëlqy. Tash nivel spektaklit, apo din nivel performansës, se cili kish ka një aspekt, apo din Auron Deva ka këndu në njërë briljante. Saranda më ka përqy shumë. Saranda, Nita. Pat, ka ra shumë shperehje dhe fitoj qmimin e orkestrës. Nita Latifi, gjithmonë e bën punën e shkëllqyshme, edhe në performansë vokale, edhe o dokë mirë. Krejt e kam pas ato të vetat, edhe unë e kam pas atë tamën, por nashta unë e kam pas diqysh edhe kongën, bre, mu më duke adin kongën, se e pranoj, adin ka shumë prej tëne që në performansë, nashta vokale e kanë kol, e kanë shtërir, unë e kom bu kresisht i pop, edhe normal në refren, është refren jam me kënu që atë refren nuk ka punë e letë, po unë tash po fulli kështu si profesionist, u provu me dalë pi kësaj modestisë sa në vene, kompozicioni fillim fund, kanga o i Kosovë, unë t'i zhako një uri, që sa ja kësha dhonë. E kur e ki pa i urin, në krye me Alma Bektashim? Deri shumë vonë se kom ditë kësho një uri. A ki pas dozën e frikës, o Alma shuët si profesoreshe, kërkon shtridje vokale, një vokal potent, a ki menu që kanë mu drejtu të... Nuk kom menu, asa kom e fitu, asa kom e fitu. E kom dasht, vish me mdall mirë kanga, ma ne kom thonë nësëm dhe mirë kanga, është shumë e mund shme që pitaj. Por nuk dole veç me një qmim prej këti festivali. Po ashtu, ke marrë dhe qmimin e krye qytetit, që ta duroj kryetari për parim Rama. Është ndjenja veçant se une jëmë kështu Prishtinali, vla. E pëse t'ing lampe janë s'ki ka pa? Po thu? Po. Ja, s'kom një dhe me te. A jo, a zip se ma e pëse Prishtinali. Jëmë Prishtinali, dhe ma thonë tash kështu me histori familjare, jëmë shumë i shpëndonë, po unë për veti veç Prishtinën e një. Edhe është ndjenjë shumë e veçantë, unë këtë artin e dhunë në rrugë të qëti qyteti. Performansat 90% tëne i bëjnë në Prishtinë, së fundi mu kanë qenë rrugë për medaljën, për qytete jashtë Kosovës, sa në vene, po Prishtina është, unë e përfaqësoj Prishtinën edhe Prishtina jeton në zemrën time, me marë në fund një shpërblem një mirë njohje. Për qytetit tem është një sen që s'ko me arru kur, kështu që jam shumë mirë njësë dhe falenderus për këtë qmim. Qëka për pretë për me fistu për tënë këtu arritje që i ke pasë? Po plasim, jam bu fix një avë, a ke pushu të pakten, nëse jo fistu, a ke pushu, qëka ke bu tyre ditve? Me siguri, intervistat pa fund, e tregove, takimet me shëshnin me njerës që tash edhe të bjen me i njoftu prej kësaj eksperience. Së po di kështu nivel emocional, mëj me thonë që prapë se prapë në fund, po është një farë ndjenje
e që ditëshme. Nuk po mëj më gëzu, halja s'ka mujtë më gëzu mirë, halja s'ka mujtë me përjetu ashtu, oh yeah. Prapë në fund, po jam unë me dashurën tam, tu menu çka me bo next. Halja po jam njeri, halja po vujt, halja po... A dhem s'po di. S'ka ndryshu për gjo. Në qatë nivel emocional, psikologjik jo, përveç që njerët po më shkërujnë edhe po më... A din thash edhe me këto po mësohesh edhe në fund prap se prap po metësh njeri, s'po dish më thonë. Albumi Arbër? E ki albumi... pas, e ki shty për shkak të festivalit Kangës, po, të shdasht me shty. Po. Të regon tash që ki me ndu. Shumë mirë ki bo që e ki shty, se tash me po. Jehona është ma e madhe, njerës të interesimi për me ngu albumin tonë këmë qenë shumë ma e madhe. Të regon tash që ki me ndu, tash a ka ndryshu mindseti, që shkemi jo qasë albumit, që shkemi promovu? Po, veç nuk kom pas ko me menu se qysh ka me ndryshu, po diçka ka ndryshu. Mas pari ka pas me dalë fillim djetorit, që halja ka shansi, nuk di, përgjigja nuk e di. S'kom pas halja një moment sa kom pas me menu, okej, okay, që jam të bo next. Krejt prej fitorës, deri që tash, gjdo sen ka qenë, hajde shko këtu, shko aty, bëne këto, bëne ato, halja se kom pas një gjys ditësh. Veç më nënë me menu, ok, next, ja vojtë qështu. Po besoj nesër, ko me menu për kejs të sanë. Edhe është e dile, pushër. Yes, jep, bash. Arbër, përndo këtë që pëjmë gjithë shka, edhe a kime shtu di shka për fund? Regona... Për fund, nështë ta veç me thonë, një faleminderit shumë të madhe për kejt njerës që ju kanë gëzu festivalit Kangës. Doa me i te kalu këto cinizmat në sensin që një adasht keqen dikuj tjetër, organizimeve tila, Kosova, shteti, unë u bo me festival, është api madhë për krejt. Edhe vish punë, sa ma shumë punë, sa ma shumë përkushtim, edhe sa ma shumë mos mutut me qenë vetë vetja, mos mutut me një kësa të që pëlqen. Ska nevoj mu me dasht mu bo si tjetër kush. Si qka kon trend, një ke andra tuja edhe në fund nëse je i përkushtum, suksesi është i garantum. Arbër, faleminderit për originalitetin edhe artistin që je, urime edhe njëherë, të shkoftë mbar vite të shetutje, mos të mungofshin sukseset as njëherë, me siguri kemi më taku sërish për albumin, kur do që vjenë. Shioje dheri atëherë fitoren. Më vim me në afirme s'me harru. Emrat në listë. Emrat në listë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ishim me Arbër Salihun, i njohur si La Fazani, i cili është shpallur fituesi i parë i festivalit të këngës në Radio Televizionin e Kosovës. Vetëm pas pak do takohemi sërish me pjesën e fundit të këtij emisioni me rubrikën Shtat, qëndroni me ne.